Gjykatësia e gjykatës së Kurbinit Marcela Sheu, njëherë është kandidate për Këshillin e Lartë Gjyqësor, ka kaluar provën e vettingut. Komisioni Pavarur i Kualifikimit ka konfirmuar në detyrë gjykatësen. Nga hetimi paraprak rezultoi se Sheu nuk ka fshehje të pasurisë, deklarim të rrem apo burime të jashtëligjshme financiare. Po ashtu, nga institucionet përkatëse, Sheu ka kaluar me sukses edhe dy komponentët e tjerë të procesit të verifikimit që lidhen me përgatitjen profesionale. Ndërkohë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka dëgjuar prokurorën e prokurorisë së përgjithshme Anila Leka. Sipas verifikimeve të kryera, prokuroria nuk ka rezultuar me probleme sa i takon pasurisë, figurës morale dhe aspektit profesional.